U rikthyem përsëri në studio mirë po kësaj radhe pak më ndryshe, me musafire në studio. Ju me siguri jeni bërë kurioz se dini se kush është shtiftuar jemi për këtë javë. E me mua është këtu një këngëtar që ju pëlqeni shumë, një këngëtar që këngët e tij dëgjohen anë këngët ku ka shqiptar. Me mua është Ariana Gushi apo siç e njohim ne më mirë Golden Gjin. Përshëndetje Arian, kam kënaqësin që jemi këtu bashkë. Faleminderit kënaqësi edhe jemi. Ju përshëndes, faleminderit për ftesën. Arian, së fundit i ke publiku këngën tënd të tre pra në bashkëpunim me Greta Koçin, këngën Masmjete. A mund më tregu pak a shumë për atë asaj këngë? Po, është teksti jam, muzika Gramos Kozeli, edhe ka bëhu atë orkestrimin me Devox bashkë, që janë në studio dy persona. Klipin Max Production, e kemi pas një përkraj edhe për i Valës, për këtë më dhanë që telefonisë mobile, i falenderoj shumë, kështu që ka dorë këngë mirë dhe u pëlqy, nuk e konë. Kom pas me lëqu bashkë pa paralemrim, se kanga u përfull që ka me dalë, për të sakë datë s'ka pas. Dhe kom pas me lëqu që mos një ka dhëtë dhëtë heqë, për thash hajt, apet t'i ka lesin ashtë se din që ka me dalë, të ashtë të se dija mu i me qëllu në internet ajo. Dhe kështë që ka dalë mirë edhe e ka bo një fare rekordit vetë edhe ajo, dhe nuk e kom prit bë qaqë, dhe pëse shumë kanga mirë edhe krejtë në përgjithi, ama e ka fyrë rekord një ka pas për 2 orë, 200.000 ka bo minë e. Edhe plus e kom lajmëru vish një 3 orë për më doke pak më herët se me dalë kanga. Kangën për duhem të rëgu se nga i dhe ideja në bashkëpunim me Gretën, pse pikërisht Greta është ajo që t'i zgjedhëm? Po, nuk e kena prit këtë bashkëpunim, se për para nuk kemi një ofë qëmë. Po në kara kontakti më po dhe tu bisedu se i përket temave, që ka e të bo, që ka si të bo. E thaj kom një kangë gacme në studiu. Po në mëllë që ajo më pëlqej si kangë, kangë ka kona asaj, ka më bu e jemi. Adi, thone mora për tipe, thasha ma muse. E po që është diçka që ma me mendë thaj që pëlqejet. Se zakonisht ty një temave i komik, se i kom pave, se shë me prej një shumicës të madhe, dhe me thonë, u pëlqy kanga, po ka pas të dokumentit që kanë shu qysh që i e bo haqikit, po kësi kanga, i kom lezua dokumentit i kom pa, po kanga e vetë mja nështë të është këtyne kanga e bashkëpunim me femet që kur gjën në kanga nuk ka asë provokuse, kur gjën asë një skendë, me thonë, i kom folon me Gretën, sa dhe një farë këngëtare, pak ma serioze se do tjera, për shemull që, vëqë të dun me ekspozu trupin a me bo kanga në që mjë kliku. Në kështu që i kom thonë s'kemi nevoj me qikë, dhe më thonë se unë e kom një farë karakteri pak më ndryshe, qashtu që i edhe te që i e ma serios. Në kështu që s'kemi nevoj me japë që i ligojnë kërkujna, dhe se të ke fundit jemi të bo kongë, jemi e bo diçka tjetër që s'ka përket neve. Po kom lezu që ata po thonë, asë t'i kom ende, po nuk jenë kona atyne që, që më kam përkat mu, se asë nuk kom në tekst diçka banalitet, asë nuk kom thonë kongë diçka ta hongë, ta bosh, asë t'ka u shprej një dashni që si kur feja, si feja islame, si katolike, si gjdo fej tjetër, për shembul dashni në ka me mljellë një dashni me zveti. E kështu që ka pa dhe një, që po dijone, një tekst shumë i thjesht, edhe pa kur farë keqe, pa asaj që me dollën e për vete o t'i shka. Kështu që u pëlqy për kejtë, edhe farëm deri shumë për kejtë atyni që se kam pëlqy dhe që e kam pëlqy, s'ka gollet cilë, që asin, pa më për asë një komente kam dhonë, farëm deri. Ti ke pasur kodo me thonë mi lexu komentet edhe qytë ka nërë ty ato komentet? Ka nërë komentet të Facebook jam, për shemë, sa ti shashkuj në këpër komentet. I kom prit shumë mirë, thonë i presa dhe kritikat. Po njeri nuk preket me një kritiku e din vetën që so që ashtu. Po ku thonë, e kur dhem, në ashtu është më ndryshe. E ma mu së më dhem, unë e di vetën për shka edhe jem boha gji, e di vetën që akum bo në gangë dhe di vetën kush jam. E thëmë për kesë, asë një komend negativ që ka kodë bëjnë me mu, ka njerë vi qkeshe, bërë ka njerë gëzona ma shumë kur të më shajnë se kur të më lidonë, se më vjen mirë që ka asit që mirë në fund e mirë. Po. Arian, në videoklipi pra është realizuar në Shqipëria në Kosovë, tu e ti se ti e i Kosovës, Greta është Shqipërisë? Po, jo, po edhe Max Production e ka përnu dhe më thëmë atë Shqipërisë, po. Edhe kemi shku atje, kemi gjiru, jo më bo gjirimet për më rrëna 2 ditë vjen kry. Një ditë ka pas punë, pak ma shumë, një ditë ma pak diçka nave. Jo në kry, ka dalë mirë, jo një produksion që kom përnu që e kod gatë me ta. Edhe gjithmonë jam i kënaqur. Kur të ndroj dhe më thonë për Kosovës, me shkun që një punoj veç me ata, për momentin veç që është të bërë. Dje se shumicën e këngëve, apo gjitha mojnë me thonë, një shkru në vetë ti. Te kjo kënga e bazu në diqka, apo? Dhe jo, jem bazu me një sen që jemë në më kone e mirë, për këta nga një femën ose një mashë, për kama parasysh për një një tjetërin. Ose të ne kom shu tekstin vetë, edhe ja kom propozu Gretës si ka pëlqy, ka dojë diçka e mirë. Gjdo ka nga janë, ja shkru dhe për mejë, për për asë qëfar teme ka, se ku është. A botë këto në Shqipënia, ku do koftë, unë e shru i vetë, që ashtu që shëndi. A ty gjallë, së këmë dojsh me dojnë për vetës, asë me thonë diçka, dhe në që mi, me thonë, e, kjo që a foli, kjo, u ka thonë kështu, ka thonë është. Është një kongë që allo bë thamë që gjdo fe e dënë dashnin në pasë me zvetë, për më për asë, më shumë të gjithë dhe mos feja jo. Atëherë,
para se me doaj nga kjo këngë, nga tema për këtë këngë. Kjo këngë hën top listën e Make It Higher, kisha pas dëshirë që ti më ftu fansat e tu me votu për këngën. Po, nëse e shohën e di që i lojnë thjetë këtë për fundi. Që që i përshëndet këtë ata që votojnë, i du me zemër para parasysh. A janë dëgjusme, a janë fansat zemrës. Kuna ti pëlqen le ta votojnë. Është një këngë që s'ka kur fa keqen, po është më e mira për keve se i përket për moment. Ka shumë kohë shkurt që ti ke sjell këngë në treg, pra është shqiptar të Stambollit, mas mire edhe tash po planifikon me pru këngën me Arda Bajramin, pra për këngëtarin shqiptare. A mundesh më tregu se sa po punon ti shumë për këto këngë? Sigurisht se po, unë vetëm vjen kesh nëse peshja këngëve, pikong vjen kesh pikongëve të mia, më ia dhon vendi, domethënë me cilë se garantë për çdo javë kisha bërë këngë. Edhe nështë për me lëqit këngë kisha bërë për çdo javë. Po ka njerë të mërë klipi e kohë, ose për me bërë për me realizimi e montaje e që vëdik. A se për këtë këngëve kom kapacitet me qitë çdo javë, me më thonë lirisht. Edhe nështë me qitë çdo në fund javës me qitë ka një këngë, të se me bërë si emision, me bërë këngë. Ama ja, nuk ja vlem për shkak që letë ngota e këngë, letë kuptuat mirë, të në delë tjetëra. E kënga shqiptarë Stambollit, u pëlqyja ajo jashtë mase. Edhe për i do gjeneratave kështë të bëzhen edhe ma djetër. Po më kanë qumë me thajshat në dërëshëm, edhe jo në gëzu shumë ka ardhë mirë që ka prejkë bashku duhet. Edhe kur kemi gjiru në Stambol, jë ndi shumë mirë që ka pasë shqiptarë që kur më shifëshin ka pasë 2-3 raste jenë konë që ka ishin. Edhe kur më kam pa mu në Stambol, në Bilenjoni mas shumë di që më ka prejkë, tha, jëmë tha i preshevës, tha nonën e kam turke, dhe me thonë babën shqiptarë, i ka tundit preshevës. Edhe tha, për para tha veqë e këmë ndi për Preshevën, sa se këmë ndi që jemi të atjetë, tha po pi kongëve tua, e këmë kuptu ke qka është Preshevë, dhe qka kam Preshevë, tha dhe më këmë para 2 vjetë, sa pa jelë parë në Preshevë. Që që mërë shumë mirë, dhe në që që i kanë diku pozitivisht, konga jeme, dhe kësë kam mirë në e fartë keqë, ose di qka, po di që e ka shtu dashnin për vendin e vetë, pa më për asky shumë për Preshevë, për ku dhe tjetë. E cilat jënë kënë ato vendit që të jekonë më shumë i praneshëm, trat? Verës më shumë jënë kënë ndurës. Verës, dhe më thëmë, se përket verës, ama jëmë kohë në Nëlqen, jëmë kohë në Velipoj, jëmë kohë në Qaudin, në për Kosovë ka posë koncerte. Edhe jashtë asaj kohës, për i Bajramit të nejtë, në Ramazan e ku posë pushim. Kështë që nuk kohë mirë, pa më prasë, gjithë kohë nuk kohë mirë. E di në fansat më mirë. Atëherë, të gjithaj që nuk kohë mirë. A kohë ndo një vend që të më nesh me vequ që nuk kohë një naj pak më e mirë, ose që të kam prit publiku më mirë? Po di që më thonë, në durës, zakonisht të më thonë karama shumë, dhe gjithmonë, a vdikë keshë këtë ka posë së rrasë, kërë këna posë koncert, gjithë dy ditë. Shumë këna posë sot, ma sënë se këna posë abet, ali jem tutë, këmë thonë, në është të dvinë, a dhe e ndru në është edhe turista, të që vdikë ka posë të në është edhe të njëjtë, po dhe e ndru shumica. Edhe gjithmonë në bo mirë atë, a dhe të pista Kosova, konë shumë mirë gjithmonë. Ariana, një punu alim pak te këngët e tua që i ke publiku prej fillimit edhe deri tash. A cila është kënga që ty të pëlqen më shumë ti që ti ke gjithmonë afër zemrës? Çdo këngë më pëlqen se e shuj me shumë vullnet, po më pra të vitë dhe është ama ajo që në është ta, ja kanë du ka pak në kejtë është kënga shqiptarë. Edhe që e di edhe që plot kolega, se që unë i njëjë si kolegë, pa tam njëjë si në është ta pak më të keqë, në të bjone, aty në ja kam qëllë gojë. Po më përstu që që janë, aty në sëmë në s'kam keqë me asë njënë, po ka plët gojë likë që janë, sëmë në respektojnë, shumë krejtë i respektojnë. Po ku zdo me respektu me zërë vla me pas ti që kam e bëva, në dash, e mërë ti në onë në veshë këndë, ose babën këndë këndë. Edhe s'ki që kam e bëva, ma ka plët do më thonë që i vjen një nati. Po s'kam që kam e bëva, ajo është ka pak i repit shqiptarës, kështu që letë bojnë që ka dojnë, edhe në që di që ato ma ka dhënë Zoti, se pi gjumit jem qëllë dhe kom shkru. Se së kona e farë plani që kom bëhët matin, atë thonë dhe shkru, po jem qëllë pi gjumit e kom shkru, kom ra me flejt, kërim qëllë njësit në karan nënë, kështu që qajo është kanga e jeme që, edhe kanga e gjithë shqiptari që një jetë shqiptari. A dhe më besoj që qajo është kanga që ty, për ty u për me mirë, edhe për publiko normal. E di që qajo u konë, dhe më thonë që ato këtëm që thonë ka paki, me fjallë popullore, i kanë vetë mija. I ka prejkë më shumë ma për zemrës. Ok, Nikol, sigurisht që fansat e din ndoshta, po edhe disa ka që nuk e din edhe tonë me marrë vesh se pse kolegji, nga ka linë kolegji emre, të me thonë emre artistik, që ka ka të bëjë? E ku më thonë dhe erdë, nështë e dikë është ka plëtë që se din, shumica nështë e din, Gold Ari, Arian dhe me thonë, Agë Agushi, që i që. Dhe që bu Arian Agushi, po pak ma shkurt, edhe pak si anglisht, përshkak që i rejpën e kam bu. Amerikë, dhe thakë, mi u përshtatë pak, se që ashtu, në tokë më kam epi në fillim, se të shakon më avonja kështë alonë më ndryshën është. Ja kështë alonë se e kam posë probleme, dhe alo e kam probleme,
do ma bëjnë gol dhe në gjithë, do gol dhe akë, do avdhenë, edhe ma përzin, po s'ko gollë, ku mësu ma ato që jam qaj, do këviq gol dhe ma bëjnë, gol dhe bile dhe ma letë, është edhe ma mirë. A ma për para, këna nuk rinë, do ma tonë në konë në klasë, në vitë parë, shkot në esë, dhe ka bëjnë gol dhe që. Edhe më kam e pëshatë e erë. Edhe ta shkrit një me qatë amër. Ta gol dhe shumica ma bëjnë gol, një gol dhe gjithë, pa gol dhe shumica. Në kote e fundit, është po një kamerë më shef që ta kam boti. Ma kam bo moti, po. Në drejtë sociale. Në drejtë sociale ta është kote e fundit. Po, e kanë shpënda, ta është në Macedonijë, po. Nëse e ki fjallë më shatë. Po. Po, në Macedonijë ma kam boti kamerë më shef, ali janë kone televizionje Al-Sati. Edhe plët, kom lezu, dhe më thonë në shenit, dhe shpjohen kam vetë, e ka rastu kur edhe ndalë dhe policia më kam vetë, a e ki ditë për qatë kamerë në mëshepën, se shumicën e policëve, dhe më thonë, kur ndalë, dhe gjithmonë kontaktujem, se kanë respekt, edhe i respektoj jashtë në ndalë. Komentet shumë ta Golden, nuk ka fik, Golden, nuk po, ka fik, po, ama ka pas rastu kur më kam vetë, a e ki ditë, a se ki ditë, të kondë, dhe më thonë, pytja e pare, se shumë, a e ki ditë, a se ki ditë. Së di, qysh do këtë ajo atë, së di, thune vetën e një qysh jam. Po në fillim ato njëm tut, më më thonë që lirësht të kumë në event, këtë më thonë janë të pushtu më pej. Ma që do më dhe që shkatin teket, aty në mund me bo me shqiptarë. A më fillim jam tut të dhonë, për deri momenti kërë këmë pashë që s'ka rrugdallit tjetër, adin, që i të ashe për desë, unë jelë bjesë në ata njënë i rrugdallit tjetër, adin, adhe kështë që e bona vetën rrafsh. Po diku që që është gjithull kamera më shefë, pra me kem të dejk dhe. Jo, mirë. Mirë që e keni pëshu, do me thonë edhe veç u kënë kamerë e më shërtë, veç komente po, dhe pojnë. Po, sa atje është kamerë o konë për parë, atë më bojnë intervjistë, ama atje është shumicën i marim pykje që tuj me kamerë. Do në që ishtë edhe se kom... Për gjithë sa në komendu përveç që mund më konë kamerë e më shërtë. Ska shkume. Gjithë shka më ka shkume, në veç kamerë e më shërtë. Se të biletë kësha ditë, kësha marë me të butja, kësha kesh në e se kësha shatë që keqat, që pëtarin që gu. Atëherë gollën për du me dojnë pak jashtë muzikës, për du me të njoftë këshu pak ma shumë, për du me ditë se qysh gollë e kalon një ditë, qysh është një ditë e gollë. Dallojnë, dallojnë vëlloj, ditë e mija dallojnë, nuk i kam shumë të njejta, dhe në qysh, zakonisht që në qona herët, së më zënë, për në shemë, që do që flendej mas dite. O dhe, jashtë asaj që qona me fajtë sa bëjnë, të arëndohë më që në nëndë hajtë eventualisht të vajtë, mas shumë t'i nëja, vitë nëse vi vonë. O dhe dalë gri punë që akume, kërinë studje shumicën e kohë, në shku, në studje të ndryshme. Angazhimet shumë t'a kallë, më thonë, të më pas t'i qo për koncerte, pas edhe ka njerë ka qatë shumë angazhime, ta që ku t'a shove që ju bo më rami. O vëzën, që ata pëtëm së një vequnë e ditë, se me pas nëjë punë njeri që përnëm pëj 8 dhe në 4 ose nëjë sen, e dinë që ka bënë gjatë ditë, sa më kështu të unë e kena pavarar, edhe shka së më në ndovë, edhe së janë ditë të njëjtë asë njerë ka. Pra për tim si ti përpunën shumë edhe shumisën e kohës merresh me karierën tënde, a më nëshme në tregu si sa ko, sa ke ko t'lirë për vetën tënde, sa kujdese, sa ke ko për medaj me shoqni. Okej, për këtë njeri ka ko, dhe në vëqë në valë që që i bënë atë vërë, që që i rëni dhe rëndë që me kry punë, ka njerë lo alarmë për me shku dikon se di që mund në ndojë për me më vëntirë, dikon që atër edhe harroj. A më i gjej, ko në lirë gjej, si për familje, si për shushni, si për gjithësi, për shka bëkov që i kam qef e gjej, jelo vetë atë kohën kur tu. Në ditë nuk flej kur, në gjithë më në lo për me omë. Rallë dhe veç më kohën kur vipi ullësimi dhe ka njerë jashtë në vikendeve. Që më bjenë mësë me flej, si që dhëtë me flej dilën, zakonisht me mëndohaj. E si të shojnë ty shoqënia, si Arjani të më në shok, apo si Goldi si këngëtar? Ka shoqni që, në më thonë, ata që më njofin, mirë, që ishë jam si Arjani, ata e dinë fa njëri jam, më dhe. Pa ata që më shofin vici Goldi, ata së më thonë që i kam shoqni. Për me nëjë, rreth i shoqni, tjo fansat, jashtë më të këtë kuptohet, ata. Se ka diku që dëmë shemë vici tje e Goldi, për shoqni e s'ka. Po. Në është i zdëmë t'i po sytë njësër më s'më kohë. Pa ata që ndojnë si Arjani, ale pëse jam në kohë, që ata i du me zemë, pa më përështysh, ajo në shoqni t'i tujtë, ajo në përësheve, sa t'ku do kufshin, ale. Se kom shoqni të madhë, kom t'i ma që do njështë, që njështë, pa më përështysh. Po ka shok që janë zemre, sa vëllim. Se shok i thujt, dikona, e shef dhjë të rjarë, dhe thujt, po bëj njofë, e kom shok, a dhëm. Po ato më nusë me po shok, po ka shok që të thujnë, shok të krevetit, e me një sofë që i hanë e që i tonë e për asë i shkarë. Që ata unë një i shok, dhe më thënë që janë zemre. Bile shumit në rasteve, edhe fotografikët për stojmë e shuj me vlaun, a dhëm e shuj me shokën tem, a dhëm e shuj për shuj me vlaun. Ato vishë kom qef mi kallu që du si vla, po ma për asë vishë kom qef me afru nga vedi, e vaj me du me thonë, e shef që publikisht të ne të thonë që të kom vlati. Se plët e shojnë dhe me thonë, asë një sa vla i kështë pas të jasë, unë e vishë asë një vla se kom. A dhe në nështë që atë kom qef kitë një pas vla zni, a dhe në që se vla se kom, edhe jam një djarë për malë, më thonë.
pa vëlla, pa motë, pa kur gjë, si që kom qef mi thonë vëlla, se të dhe që du me zemë, që dhe do kofte. Do me thonë e dojnë si me pas vla, e për kra. Ja një i si vëlla, pa më dhe të gjë, ma thonë kur gjë nuk më shefi vëti, mi di në sekretet më të voglë në kofin ato, se zdi pja të kem pja të një që më shefi në shëshni i dishka. Që ta që ato po thonë, që ato që më dojnë me zemë, ku më di që ka mujnë me bo për ta. Sigurisht ata janë dhoa për ti e gjatë projekte, po, gjatë koncerte. Shumica po, të më në me shoshni gjithmonë në koncerte, shkojmë me figurime atë në ku gjatë në koncert. Gjithmonë një kom shokë, qkoftë një, ka njërë shkojmë me një, ka njërë me dhejtë shkojmë. Po më varë që ishtë që lojnë, kushe i lirë, kushe i lirë, adhe. Së më lojnë vetë asë një herë, i falem dhe dhe shumë, i shumë, gjithmonë një aktej për të mirë. Ja, po do me di se cilë është ushqimi jo të preferum. Më varët kur më në gjithë në lejka, më varët ka ushqime shumë për si javë, për se di, jam për atyne që nuk zgjedi shumë, dhe, kur të jam mundë, si do më se qka të më qëtën për para, ha, përveç mishin e dere. E tja, aty me gatu kështë me gatu jo, zdi jo, me gatu. Së më karo edhe me njën mazje, hele. Me gatu zdi jam, o kështë, kur jes pa di shkat dal hadi, kone për më për aty që, ose më nona me maru dhe që aty shkat më i me di shka me anë dhe ti. Po zakonisht është nona që kujdesit për ushqimin të temë, si do mos më nxetës, se kom një si djetë kjetë që atë njën me që ujtë që si qona me njerë më hadë bëkë, halo pa shku, në me la sytë atë, shka me njerë bëkë më hadë. Të jo hangër bëkë, të i gjelë sytë ka baka pak e. Në asha është e një. Se di, më thonë që është e mija, dhe a mune kom që ashtu, që smojnë, a ka njerë nuk me jasë me dalë për i banetës dhe me thonë pa hangër bëkë. A janë të shojmë shumë të kyqë në dhjetë sociale, pra në Facebook, ke dëshirë një të regu fansa për çdo gjë, po du me ditë se sa ke kohë ti nuk thy fansa përgjigje nëse ata të shkruajnë ty në rrjetet sociale ose të pyesin për diçka, edhe sa ju kushton ti fansa ko? Si janë raportet? E di që nuk muj mi këti përgjigje krejve, sa e meritojnë. Ata kanë dreshnit madhe dhe dhe një ambjen keq, thëm publikisht, dhe një kërkoj falje, kitë aty në shka s'ko mujt një këtë jasë njerën e fjallën e të. Amaj, mundonam përgjithsinja ja bo, dhe në qysh me një statusës, një diçka mi ka lu që kejve jo duke, ma brastish kush është, atë tek është. Ama përgjigjem e këtë kjo më qatë shumë që vinë, si do mos për shemë, kur ka naj fest, kur e kom naj ditë linjë, ose kur qesë naj kam tre, një paralejmë rejmë, një shka do kofë që ndohë, një lajmë për mu, vinë me thoshe atë pëjtë pa fund vinë. Apo të vinë normal gjatë ditët, kur s'ka kur gjë, tre. Ama kur delë diçka që ka naj farsani, që e përmena për këtë është diçka që të jashtë norme që vinë me thoshe, se di atë dhe thomin më, dhe me thomë blokohet, dhe e pjesë me thoshe. Ama mundohen am janë këtë i ka njëra, dhe në mundohen akë së përdiqa më thonë se edhe shujnë edhe të një telefon, se jashtë Facebook i më shujnë në Viber ose në WhatsApp ose t'i gëndë. Mundohen am janë këtë i me të njërë konat mëjë, dhe në që i kërë shofi shujnë shumë ose di shka, jashtë ajo bilen një zemër, dhe në që i kërë shumë më të mëjë që anë bëhen një zemër, dhe në A jam përdu me ditë se fansat sigurisht bëjmë edhe dhurat, a cilë ashtë një dhurat më e mirë që ti të kalion brisa ose që të ka pojqyma shumë ose që e kujtan. Vëlloj dhurat më e mirë është pëtyn e vëgjit dashnija që e kam për mua, dhe se këmë di që kam e dhonë kërë zdonë dikush bërdi hava e hi, që dikush në ashtë i blendi që ka veca për me la, atëfar që a thënë në marë ma abeti me la, gojnë që shtojnë. Ama dhurat më e malë, dhe më thonë që unë e kam pëtyn e vëgjit që e kanë sinqer për mua. Dhe që ta mundohë më smi zhgëni asnjëherë. Pa me parasysh të dhe smosh i takojnë ose vendit ku i takojnë. Ja, atëherë po duhem me më tregu për planet e tua për të ardhmen, sa kemi me pas kanë të reja prej kohëllit të ende, bashkëpunimet e tua, cëla dhe ka me fund? Po, ka kanë shumë të që jenë të kryme, ka me dalë, besoj që rrenë me videoklipe, tash në të tuar ka me dalë hape diqka, sakë nuk e di që la unë e dalë e para e dita. Nuk e kemë dërmen me pauzu? Po, ja, pauzë. Pauzë jo visholla i në ashtë në E në nëntorë kam me pas kongë shumë, patriotike, besoj. Edhe në vjetorë kam me pas, që që për dej për fund vitin e fjara sa në për tjetër, në shalë dhe që shënë që rahat që shta shqena dhe hecin dhe tjera. Kongë kam me pas, dikon 10 jënë të kryme, jashtë ty një që kanë dalë, një 10 jënë të kryme. A më ndonë që gjithë kam i publiku me videoklip, apo? Besoj që po, se pa videoklip s'pe kanë atë efektin, në ashtë nuk kuptohen që shduhet. Po. Se videoklipi pak sa do kohë t'i jepë një farë freskije, nëse i kam të do kohë. Nëse mu i ku mi bove krejt me videoklip, për nëse nuk arrim, kështë që nështë a dalë në dhe një pa videoklip, për më shumë i që kam më kohë me videoklip. Ate ne po të rëmë suksese, më du t'jash me më punën të ndë, edhe shumë hit e tjera në të ardhmen. Falemderit suksese dhe juve si televizion, si emision, si në përgjësi. Falemderit shumë dhe njerë për tesën që i më bërë një vë gjithë tash, po gjithmonë, po afshëm vë gjithë për të mirë.
Faleminderit shumë, po për fund kisha pas dëshirë me mbyllë me ndonjë pjesë të këngës më së miri, pasi që është edhe në top listë. Më së miri. Ta pjesën ta më zonë këngë drejtë. Po, tonë. Fjala, o pak se ti vlen më te për fjala për ty so fjalë po ve për dashninë e njëjtë të dy të kena dashni për jashtë dashni për mrena bashkë vërteta dhe sa to jeta ku ka si Goldi ku ka si Greta mu firm koha se çashtu aga korone vingat shërohet plaga. Faleminderit shumë. Faleminderit Daniel. Faleminderit shumë.